Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta përmendim një hadith të shkurtër me lejen e Zotit. Hadith të cilin gjithë secili për nesh duhet ta ketë parasysh edhe të di rëndësinë edhe vlerën e këtij hadithi. Thot i dërguari Zotit sallallahu alaihi wa salam: "Tahaddu tahabbu." Dhuroni që të duheni me vetë. Ndonjëherë nuk është e rëndësishme që të dhurosh para apo diçka tjetër, vlerë monetare, sepse kjo botë fatkeqësisht është bërë shumë e vështirë edhe për muslimanët për të dhuruar dashuri me njerëzit apo me vëllezërit e tyre musliman, por se ky hadith na përkujton vlerën e madhe që ka dashuria mes njëri tjetrit tek Zoti Xhelaluhu. Një hadith tjetër të cilin e përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vlerën e buzëqeshjes, thot ibtisamu fi wajhil akhike sadaka, dhe buzëqeshja në fytyrën e vllait tënd musliman është sadaka. Dhe vlera e sadakas në këtë hadith është vetëm buzëqeshja jote, andaj dhuroni buzëqeshje, dhuroni mirësi, sepse Allahu i do të mirët, Allahu i shpërblet me të mira. يَوْمَ كُنَّا سُعَدَاءَ فِي كِتَابٍ